السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, edhe sot në këtë ligjërat do të trajtojmë një lutje prej lutjeve të Ibrahimit alayhis salam. Ka qenë prej pejgamberve që Allahu te bareke ve teala tregimin e tij e ka detajuar në Kur'an të madh. Andaj edhe kemi disa lutje të ndryshme të tij, të cilat tashmë veç i kemi përmendur, dhe kjo është lutja që është përmbyllësës ai përket lutjeve të ti. Ibrahimi alayhi salam e luti Allahun te bareke ve teala dhe tham: "Wa la tukhzini yawma yub'athun." Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tha o Zoti im, të lusë që ditën kur do të rinjallën njerëzit, të mos më bësh të dëshpruar. A ditë kur asgjë përveç zemrës së mirë nuk do të ketë dobi. Jo me lajen fa umalën wala benun, a ditë kur pasuria dhe bitë nuk do të kenë dobi. Përveç ati që tek Allahu shkon me zemrë të pastër. Pra është një lutje për të shpëtuar në botën tjetër, por në cilën fshihen mësimet mëdha, mësimet rëndësishme. Njeriu dëshprimin e vërtet, Allahu na ruajt, ose gëzimin e vërtet, Allahu na mëndsoft, do të arrijë në botën tjetër. Nga se ne në këtë botë, derisa jemi duke jetuar në një farë forme, jemi vetëm duke punuar, ndërsa shpërblimin për të mirë ose për të keq do të marrim në botën tjetër. Atje do të del e vërteta në shesh. Atje dikush do të gëzohet e dikush do të jeti dëshpruar. Ibrahimi alayhis salam po e lut Allahun te bareke ve teala që atë ditë kur do të delë para ti, atë ditë kur do të jetë llogaria për të gjitha krijesat, për të gjithë njerëzit, Allahu të mos e bëj të dëshpruar, por të bëj prej atyre të cilët janë të shpëtuar, prej atyre të cilët do të jenë të gëzuar. Po e lutë Allahun të bareke u te ala në këtë dua duke përkujtuar se vlera e disa gjërave që ne i kemi në këtë botë dhe me cilat e masim fushin ton, e masim mundësin, kapacitetin ton, bid dhe parat, po lutë Allahun të bareke ve teala që të mos e bëj fushin e ti të varet në këto gjëra, nga se me të vdekur, pra në momentin që njeriu kalon në botën tjetër, çështja e këtyre gjërave merr fund. Në botën tjetër, fuqia nuk matet si pas bijve, si pas pasuris, por matet si pas pasërtis shpirtërore. Andaj, në këtë duatë Ibrahimit a.s. ajo që ne e marrim si mësim të parë fillimisht, është angazhimi për veprat të mira. Angazhimi për atë që në bën dobi në botën tjetër. Ajo që neve si besimtar të kalav të bareke o tala në ngrit është vepra e mirë dhe jo rral në gjem në tekste kuranore dhe në tekste profetike nëzitje për veprat mira, madje duke përshpejtuar në to nga se vdekja është momenti paditur për ne. Çdo moment ne mund të kalojmë tek Allahu te bareke ve teala, andaj nëse se na mungojnë veprat e mira, sado që të kemi pasuri, sado që të kemi pasardhës, tek Allahu te bareke ve teala nuk na bën dobi kjo, nga se mirësia jon nuk matet në këtë formë, por matet nëpërmjet veprave të mira. Se duhet të nxitojmë me veprat mira, në Kur'anin famadh gjejmë
mësime tjera, mësime gjejmë ajete kuranore të cilat në nëzisin që ta përshpejtojmë këtë dhe të mos presim momentin derisa të na vijë vdekja. Për shembull, në Kur'an Allahu te bareke ve teala përshkruan momentet e fundit kur njeriu ndron jetë dhe kërkesën që e ka tek Allahu te bareke ve teala. Pra, momentet kur dikush kalon në botën tjetër, ka një lloj bashkëbisedimi në të cilin Allahu te bareke ve teala i parashtron një kërkesë. Kale, a rabbi rgjeun, o zote im, më këthe prap në këtë bot. O zote im, më këthe prap në këtë bot. Për qëfar? Leali amel, salihan fima të rek. Zote im, më këthe prap në këtë bot, që të bëj një vepër të mirë. Pra, lutja cilën njeriu e bën në momentet që largohet nga kjo bot, është që zotit të afatizojë. Që Zotit jep një mundësi të dytë për të jetuar, jo për tjetër, por vetëm për të bërë veprat mira. Dhe përderisa ne, elhamdullah, nuk jemi ende në atë gjendje, atëherë ajo që duke u thirrur në lutjen e Ibrahimit alayhissalam, por edhe në këtë tekst kuranor që përmendëm, ajo që ne duhet bëjmë është që përshpejtojmë me këto veprat mira, në mënyrë që ky moment i takimit me Allahun te bareku ve teala të jetë moment në cilin ne do të kërkojmë përshpejtimin, pra do të kërkojmë përshpejtimin e vdekjes në mënyrë që të takojmë Allahun te bareke ve teala, ashtu siç na ka mësuar pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam. Në këtë lutje të Ibrahimit alayhi salam, ne marrim një mësim për rishikim të veprave që bëjmë, për rivlerësim të tyre, dhe për të vendosur se qëfar në bënd dobi në botën tjetër dhe qëfar jo. Djetarët musliman kam përmendur si porosi, si këshil, se atë që e duam për të pasur në ahiret, të dërgojmë që tani. Ndërsa atë që kemi frik për të pasur në ahiret, të eliminojmë që tani. Pra në qovë se duam një vej për të mirë, një diçka të mirë ta kemi në botën tjetër, duhet të përshpejtojmë, duhet të nxitojmë në mënyrë që të mos na vije vdekja, pa e bërë atë gjë, nga se më nuk ka kthim, më nuk ka mundësi të dytë, më nuk ka jetë të dytë në këtë botë, ka vetëm një jetë dhe pasaj kalojmë tek Allahu te bareke ve teala, atje ku më nuk do të ketë vdekje. Pra në qoftë se duam diçka të mirë, që ta kemi në botën tjetër, duhet të përshpejtojmë që ta bëjmë tani. Në qovë se Allahu na ruaj, të jemi duke bërë një gjuna, i cili mund të na dëmtojë në botën tjetër, atër duhet të braktisim që tani dhe duhet që të pendohemi. Në duan e Ibrahimit a.s. ne gjejmë diçka interesante sa i përket vlerës njeriut. Gjejmë se besimtari është i mirë si pas pastërtis shpirtërore që ka. Ajo që neve në bënd dobit e ka lau të bare kjo të alem është pastërtia shpirtërore. Natërësht, kërë e themi këtë, nuk e themi si pas mënyrës sa atyre që i apin konotacion të gabuar, e keq interpretojnë se kinëse përderi sa kam zamrën e mirë, nuk kam nevoj që bëj veprat mira, nga se neve që po e vrejmë në këtë lutje, se pa veprat mira nuk mund të shpëtojmë. Por ajo që në këtë lutje fshihet simsim, është që zemra jonë ka shi të tjerve të jetë e pastër, e shkarkuar nga urrejtja, nga smira, nga gjelozia. Pejgamberi alayhi salatu wassalam është pyetur për njeriun më të mirë. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, kullu mahmumi al-qalbi saduq al-lisan. Njeriu më i mirë është ai që ka zemër mahmum dhe ka gjuhë të pastër, gjuhë që e flet të vërtetën, të drejtën. Shokët i than, o i dërguar i Zotit, ne e dim se si është ai që e flet vërtetën. Pra mund ta paramendojmë, mund ta imagjinojmë se si duket ai. Por
kush është ky që ka zemër mahmum? Çfarë nën kupton fjala mahmum? Tha pejgamberi alayhi salatu sallam, është i devotshmi, i pastërti, ai në zemrën e cilët nuk ka mëri, nuk ka inat, nuk ka hased, nuk ka zili. Pra në qovë se ne dëshirojmë të kallahu të bare këvo të alam, që të jemi prej të shpëtuarve, prej atyre që të kallahu kanë zemrët mirë dhe me këtë zemrë mirë ju bëndobi, atër duhet të dim se zemrë ajon duhet të jetë shkarkuar nga këto ngarkesa negative, nga urrejtja, nga inati, nga smira. Për këtë shkak pejgamberi alayhisalatu wassalam ka treguar se ne duke u fokusuar në pastrimin e zemrës, ne në fakt e pastrojmë tërë veprimtarinë tonë, nga se zemra është komandant i trupit dhe përderisa është në rregull, është e pastër, atëherë i tërë trupi vepran në përputhje me mësimet e Allahu të bareke o tala, me këshillat dhe udhëzimet e të dërguar të ti Muhammedit alayhi salatu wassalam. Edhe njëherë të dashur vëllezër, këtë lutje të Ibrahimit alayhi salam, që është e preferuar ta shpeshtojmë, ta themi vazhdimisht, ne mund të përfitojmë prej saj në qoftë se i jetësojmë mësimet e saj, në qoftë se dëshirojmë që në ditën e llogarisë të jemi prej të lumturve, prej të gëzuarve, jo prej të dëshpruarve, atëra jo që duhet të bëjmë është që të nëzitojmë me veprat mira, të nëzitojmë, të pendohemi dhe të braktisim veprat e këqia, dhe e treta të pastrojmë zemrën tonë, nga se duke pastruar zemrën, ne pastrojmë tërve primtarin tonë, dhe kësësoj të kallahu të barek e vëtala, shkojmë me ato gjëra që ai i do, dhe cilat mund të jenë shkak për të afituar knatësin e ti dhe rjedhimisht për të shpëtuar. Allahun e lusë që duke qenë në këtë muaj të rahmetit, Allahut në bëj prej të shpëtuarve, prej të amnistuarve nga zjarë i gjehenemit dhe derin takimin ton të radhës, qofshit në nëmbrojtjen dhe përkudesin e ti. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.